pasia pejgamberit sallallahu aleyhi sellem ishte që të lexohet fjala Allahut. Zeid ibn Arqam thot, kemi qenë me pejgamberin Allahut mes Mekkas dhe Medinës dhe e majti pejgamberi Allahut një fjalim, një ndër fjalimet që tha. Tha pejgamberi Allahut, shfleton edhe lexoni Kur'anin e Kerimin se ka mundësi me laqe me ardhme ma marr shpirtin që nën kupton pejgamberi Allahut. Donte me thon se nëse vdes on, po ja lani porosi. Po ja lani di porosi pas meje. Ai që kapat për to, s'ka mundësi asesi të devijon. Libri Allahut dhe sunneti pejgamberit Allahut. Cilën pasuri që alo me vladëve. Në cilin bankë ma të sigurët, ne të sigurojmë konta numër. Banka ma e sigurët që i lijet pasarësve. Konta numëri ma i mirë ashtë, banka Allahut azze o gjelë fjale Allahut. Ai që e ka në gjokës fjale në Allahut. Dhe ato primë që e ka mësuat, fjale në Allahut fëmive. Ditën e kja vetit, viveshen me petka të gjennetit. Del Kurani Kerimi, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Kurani Kerimi polemizon, po lexuasin e tin ditën e gjikimit, por sa të ringjallet nga varri. E shof një njeri, njeri kur të ngjallet pi varri me fytyrë të zbehur. Me fytyrë të zbehur. Dhe i thot, apo më njef? Thot, nuk po të njef. Thot, unë jam Kurani Kerimi që më lexon shë gjatë jetës të unë. Thot, ja, Arab! Vishë me petë këtë gjennetit. E vesh Allahu Azze wa Gjell lexuasin e Kurani Kerimi me petë këtë gjennetit. Pasta i thot, ja, Arab! Shtoja të mirët e zbukurimit e veshjes e ti, lexuasit Kuranit. Tha i nëtë kur ora e gjennetit. Që thot për jameri Allahut me që të radith, një zbukurim i kur orës e hafizave të Kur'anit ashtë ma mirë se dunjoja dhe qka konda. Një ruzë e saj. Ma mirë se dunjoja dhe qka konda. Pas ta i thot Kurani Kerimi, o, zot i madhë, banu i kënaqën me ketë lexuas të Kur'anit, thot Allahu jam i kënaqën. Kënaqet Allahu Azze wa Gjell me atë që e lexon dhe shfleton dhe mëson Kurani Kerimin dhe bëhet sebeb që t'ja mësoje të qerë dhe Kurani Kerimin.